Ne jemi që debatit vazhdoj sot, pra vjen kryeministri të bëjmë ftesë, vjen të raporton këtu. Mundësi ka pas pas 5 minutash, ai nuk ka ardhur dhe ka marrë atë kënd me vete. Ka mund vi edhe ta vazhdoj debatin, po ashtu duhet të vinte tash të raporton të këtu dhe ne të debatonim pasaj.